Dom Leoni i Zotit Golemit prezentoi finalen midis dy personazheve Edmir Floku dhe Sokol Gjini. Ta shofim se kush do tjetë fituesi i kësaj gare. Ka pasur kohë të pushoj pak Edvin Froku, ndërkohë që Sokoli është ende si kundër thuhet gjak bluar, akoma me adrenalinën që i vlon në kryqë drejt. Okay. Moshën e ti më rinore. Kyqë drejt, Sokol. Shikoj. Ready go. Asgjë nuk parashikohet, asgjë komanda ka fituar. Ka fituar në mënyrë të vetë tim, dhe thonim Edvin Froku, duke përfituar nga përvoja 4 vjeçare si kampion kombëtar në këtë sport sa të riaqe dhe modern. Atëre miq, unë ju kujtoj që për kategorinë 95 kg janë vetëm dy personazhe që do kalojnë të kategoria Open, dhe është Edmir Froku dhe Sokol Gjini. Pra, finalistët kanë të drejtë për të rindeshur, për të rivalizuar në kategorinë më të lartë Open, pra janë të hapur për të bërë të tyre në titullin më të lartë. Atëre miq, pra kampion absolut. Unë ju kujtoj që tani është momenti i medaljeve për peshën 95 kg. Në vendin e parë është Edmir Froku, Sokol Gjini në vendin e dytë dhe Ivo Doshi në vendin e tretë për kategorinë 95 kg. Është momenti i medaljeve. I ftoj të tre konkurrentët që janë prezente në skenë. Edmir Froku është përblet për të pesën herë me titullin kampion kombëtar për sportin e kramundjes në peshën maksimale 95 kg. Çka do thotë është një talent i lindur për këtë sport, sa i veçantë, aq edhe i praktikueshëm edhe në jetën e përditshme. Sigurisht jo me një tension, me një trusni kaq të madhe psikofizike dhe morale. Ja, dhe një kujtimi bukur